Vëmëro dhe pëmën e ka blokuar miratimin e ligjit për ndërtimin e qendrës klinike për qka lësë dëmë. e ka akuzuar opozitën Macedonës se se vazhdojnë me pengesa blokadat të zgjideve të rëndësishme ligjore. Zëdhënës i lësë dëmës Kostadin Kostadinov, tha sot se partia drejtuar nga Kristian Mitzkoski punon me gjdo kusht në dëmë të qytetarëve dhe të shtetit. Vëmëro dhe pëmën ovdhe Vëmëro të pëmëne këtu në kuventë nuk heq dorë nga blokimi ligjit në të cilën shtetim më në fund do të marrë një qender të rej modern e klinike pas gati 80 vjetësh. Deputetet e vëmëro të pëmënes janë kunder përmirësimit të sistemit shëndecor, kunder punëtoreve shëndecor, kunder shërbimeve më të mira shëndecore për të gjithë qytetarët. Deputetet e vëmëro të pëmënes janë gjithashtu kunder mësuesve dhe bashkëpunëtoreve profesionalë. Kosadinov akuzoi Vëmëro të PMN se po ashtu është edhe kundër mbi 4700 mësuesve dhe bashkëpunëtorëve profesional në arsimin fillor dhe të mesëm për të marrë punë të përhershme, për të marrë siguri ekonomike si dhe kundër ushtarëve. Nga Vëmëro të PMN konfirmojnë se bllokojnë kuvendin dhe paralajmërojnë se këtë do ta bëjnë derisa qeveria të pranojë të ulet dhe të bisedojë me opozitën për ligjin për ndërtimet pa leje dhe ligjin për qendrën klinike. Zakonot za klinički centar e blokirani i ima priče... Ligje për qendrën klinike do të blokohet dhe të korigjohet ligje për 35 faqesh me të cilën ata duon të shpenzojnë gjysmë miliardi euro dhe opozita të mos ullet dhe të diskutoj për këtë. Më lejoni të kujtoj në vitin 2017, Ministri Filip në këtë salë së bashku me të gjithantarët e Komisionit të Shëndecis dhe të gjitha grupet parlamentare prezentuan projekt se do të fillojnë dërtimi i një qendre klinike. Kjo ishte në vitin 2017, ne imi në mes të vitit 2021, nuk ka asë kë nga qendra klinike. Duke ju përgjigjur akuzave për blokimin e ligjeve të tjera, Micevski tha se për ligjin për shërbimin në ushtri, ka vërejtje të caktuara për të cilat ka pasur reagim nga grupet të caktuara të oficerëve në pension. Konkretisht për këtë ligj, a tha se opozita Macedonase ka dorzuar 4 ndryshime thelbësore, të cilat janë refusuar nga deputetet e shumicës parlamentare.